Është zhvilluar sot në ambientet e Muzeut Arkeologjik të Durrësit takimi me temë Muzeu dhe interesi i tij publik. Në një tryezë të rrumbullakët, ky takim bëri bashkë studentë ndryshëm të Universitetit Aleksandër Mojsiu, miq të muzeut, si dhe pjesëtar të interesuar të komunitetit. Ky takim erdhi edhe fal bashkëpunimit të ngushtë mes Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Durrës, si dhe Departamentin e Turizmit të Universitetit Aleksandër Mojsiu, me synimin që të çojë përpara marrëveshjen ekzistuese dypalëshe midis dy institucioneve. I konceptuar si një bashkëbisedim i lirë midis studentëve, ky takim i dha mundësinë edhe miqve të muzeut si dhe pjesëtarve të interesuar të komunitetit për të bërë pjesë e këtij diskutimi. Në këtë takim të ftuar ishin edhe përfaqësues nga Pushteti Vendor i Durrësit. Sipas Antigoni Gjergjit, specialiste e edukimit përmes kulturës në Drejtorinë Rajonale të Kulturës Kombëtare Durrës, ky takim shërbeu për të vjel ide dhe identifikuar bashkëpunime të vlefshme, të cilat do të ngrejnë në një shkallë më të lartë performancën e muzeut në lidhje me vlerën e tij socio-ekonomike. Ky është një takim që zhvillohet nga Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare Durrës në bashkëpunim me Departamentin e Turizmit të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Është një iniciativë që ne e morëm në bashkëpunim për të çuar përpara një marrëveshje ekzistuese që është nënshkruar në vitin 2015 dhe për të shfrytzuar në shërbim të një performance më të mirë të muzeut, energjitë krijuese të rinjve, por njëkohësisht edhe të gjithë publikut, të gjithë komunitetit, që ne duam ta përfshijm në njëjen më të thellë, më interaktive dhe shumë disiplinare të antikitetit të qytetit të Durrësit. Në vijim të takimit u hartua edhe një plan veprimi i përbashkët që do të pasuroj marrëveshjen e mëparshme midis DRKK Durrës dhe Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, si dhe do të rrisim impaktin e muzeut në përfshirjen më të gjerë të publikut, në njohjen ndërvepruese, bashkëpunuese dhe shumë disiplinare të trashëgimisë kulturore arkeologjike të Durrësit.